interesante faktikisht se biznesi që ne sot kemi, që operojmë në treg, ka sot me mua ka 3 dekada, më fal, mire thash 3 dekada për të treguar që janë 3 breza që kanë punuar në këtë biznes. Gjyshi ishte themelusi, patjetër. Ai mbylli shkollën e ushtrisë dhe ishte oficer faktikisht ekonomist në ushtri, por doli pension shumë shpejt. Për shkak të saj normalisht që nevojat ishin të rëndësishme shumë në atë kohë, patjetër që u lind mundësia për të bërë tregti. Tregtin duke filluar që duke marrë që nga fakti që bënte pazare me institucione të ndryshme. Shiste kripra, po ku digjo unë, gjërat që duheshin në momentin e kohës, patjetër. Pra kjo nisi thjesht si një ide për të marrë me punë apo thjesht për të plotësuar ekonominë e familjes, domethënë, si nisi? Për të nisur thjesht si punë, si angazhim, se gjyshi doli shumë shpejt në pension. Diku te 50 pak vjeç dolin në pension dhe normalisht njeriu duhet të bëjë patjetër diçka që të paktën në Shqipëri të ketë mbijetesë në atë kohë flasim. Po, dhe pensionet dhe sot nuk është se kanë pasur në një çmim. Nuk bëhet llafti jetosh paktën me çmimet e pensionit që merr, po të tregut. Me çmimet e tregut ti referohesh pensionit që ti merr, është e vërtetë. Po për ju vetë personalisht, gjyshi ka qenë personi që ju ka bërë ta dashuroni këtë punë dhe ju ka inkurajuar për ta zhvilluar edhe më shumë? Gjyshi ishte ambicia kryesore për mua. Gjyshi ishte ai që unë shikoja qetësinë, dëshiroja ta kisha qetësinë e tij dhe në të bërit biznes. Me thënë drejtën i vogël e kam nisur tregtin, që ku kam qenë pak të mbaj mend që 9 vjeç. Unë përpiqesha me komshinët e mi atje ku ishin fëmijë të bënim një gjë kështu trade, themi neve në një gjë të vogël në shkëmbim produkte çunçakiza apo akullore në atë kohë që bënim. Këtë gjë e nisa dhe në gjimnaz, duke bërë pjesën po prap të organizuarit festat të triqa paran, por me rëndësishme është që gjyshi im ishte ai që unë shikoja për ditë ai që ai dëshironte shumë që të ma ta kalonte muaj për stafet për tregti. Patjetër që unë këtë kam ndaj bashkë me baban tim, nga ai kam mësuar shumë bashkë me të, por gjithmonë ai më shtyne me